Shkollinë na jemi që ka, na vendosim. Unë du të bërtit e në ta ma më kanë që shu shkorofti. Lutë na zdo mu me jikë. Nuk ka ta bjena vërdim, që të ndalot në qizimi, për mes kamerave. A bëti me mokë me shkrim në zanë vendim, e në vokë të cilin në ndi të përdojnë që na vendosim. Jetë te me këmë rritë, du të vërtitën. Ta media këtu më më kanë. Në prevëndësh, në të shkabinë, avokat. I që prejtë. O, duhet me jetë. Përgjëtimi të akuzës do të prezentohen gjatë sanë të gjyqësore me provat materiale për e më falë personale si që është dëgjimi i këtë dëshmitarëve të konfuzuar në akuzës në nëse këtë objektimës e cilë e parë gjykatës me dëshmitarë në sanë do të mërëtojë faktu që ka ka vepruar ditë në kritike tani ndjeri, pasi ka përfunduar punë në cilë ishte qëllimi i darjes e ti. Bazuar në raportin e autopsis të cilë, me besikri i thorë, se vdekja e vikim s'ka të i kuditës në mjetë në brejtës. Natën kritike, dëshmitari popularit gjarës, Murat Temi, ishim ka bisedojnë me jetonin temat të ndryshme, vetëm kur filloj të vrapon dhe uzu. Pra, këtë dëshmitar e eliminar rrenin nga autorit. Para se të shkojnë të tjarë në gjyqë, të një dukata e të kanë të paderën për të deklaruar në fajsis apo pa fajsis. Në gjithë në kanë, në dinë vetëm e to në kryrën e kësa e vektër të nëmë. Kjo të kushtë është përpiluar me konstatime hipotetike dhe nuk ka mbështetje në asnjë provë materiale apo dëshmi të dëshmitarëve. Po është prezant për mjetëve? Në emër dhe më gjemë. Jo, po në apo lukaj. E se të këtë një? Nacionale. Monitoru se përbetim të drejtësit. Unë ju e me dhe thashtë se 5 minuta me nëqizu, nuk kemi drejt ma shumë me nëqizu. A, mundë është përra modin ashtë të tëmë gjithë? Unë ashtë të tëmë përshka këmë deshëmërisë të rastit. Co, në të është publike, në kemi përcjezë dhe rastit? Co, në të është publike, po kjo është përshka këmë deshëmërisë të rastit. A ka kërku në jema pola? Avokat, ka këni kërku? Po të thotë gjyqtore që pa prezidentin e media me përmi të rësona keni kërku? A jo që ka thotë është me dyktore, jo nga që ka thotë. Po të me dita ka kërku ndër nga pojda është kërkjes e gjyqtore. Ajo është kërkjes e gjyqtore është përshkak në gjyqmeri së rasti. Po marrë në vendet gjyqtore që nuk pëlejojnë media? Ma po marrë vendet. Nuk ka ta bjena vendet që të ndalot në qizimi për mes kamerave. Nëse mund të shëja të, nëse jo mund të shëtë të prira. Po, mëjnë të fuqë që sëllë, kur përdojë të përdojë të më përkëm fuqë. Për e pasë shtore, tu është një kamera, që pa është tjo? Më nëndu mi fërë vërtitë më të rejeme, që ka ndodhë dhe të pundohë të që kam në rastë në gjallit. A bërë? Lezëm, e shëtë. Ku shëtë që? Në është mikrofonë, që ti përkërtojnë sa ma më në bjullu me pasat dhe na, edhe arsye ti një bërë cilit në ti përkërtojnë që ti përkërtojnë që ti ashtë në së bërë. Oj, ti, gazetare. Po, gjyqtore. Dhe është mundë në një lënë, visë përshkat në djeshmëri së rafit, unë po e të reki vendimit, vesë të... A, bëjtë me mokë me shrim në shanë vendim edhe bërë cilit në ti përkërtojnë që na me dojnë. Edhe na me po kemi shrim, gjatë në shkërtim edhe po mi interesën a përkërkot vishë për këtë zonës, apo edhe në zonësat e tjera. Po kjo kërkot për si zonës, kërkot për gjitha sanë. Aha, okej. Që jeni ka të shkonë kërës, nda mu me gjamë edhe të në të kujë. Vishë po shkërtim. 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 Vishë po shkërtim.
Po, oni këta i kumëtojnë. Po, i tësoj, na po i dhëmë gjitha dhe po e vazhdojnë me... Me të shtuar se tu, apo ti do të posë një parë vendime, do të me pasë në dikur. Për shumë, po vazhdojnë. Këtë nëse ti kërkonu në dalja, atë me kërkonu në dalja, atë me kërkonu në dalja. Njëse viskora e pandimur kërkonu. A jeni dakord ju me... Jam dakord. Për mos me leju una e seriositetit edhe në dishmerisë rastit. Jo, nuk jam dakord me qitë ka përjashtë. Unë e du vëjtë vërtitën. Po s'ko lidhe, na jemi që kodë, na vendosim. Unë e du vërtitën këta ma më kanë që shushurote. Lutë na o të zumë më jikë. Jetë te me këmë rritë, du të vërtitën. Ta mjegja këtu më më kanë. O shku që shushku, s'du më më shku. Këtu du më më kanë. Pse mi hekë medjat. Mirë, unë e du me respektu Këmërja, po. Po, falim nesh për ti. Falim nesh shumë për ti, e kam respekt. Po. Po.